Në këtë pikë, unë e shoh të argumentuar sjelljen e SBA-ve të ndikojnë mbi drejtsinë shqiptare, absolutisht që po. Në rastin e Berishës, ka qenë akuzuar nga SBA-t për korrupsion dhe në këtë mënyrë mund të jetë ndihmuar hetimin në Shqipëri me informacione nga amerikanët. Në rastin e Ilir Metës, kemi një dosje që deri tani e njohim vetëm nga media. Populli ka pas dyshime deri dje, tani po njihet me disa fragmente, nga 10 akuza mbase shpallet i pafajshëm për 10-ta, mbase shpallet i fajshëm vetëm për një dhe për 9 tjera është i pafajshëm. Kjo është një çështje që sapo ka filluar vetëm dje, si afras 24 orë. Qartë. Kedi, unë të njoh shumë herët, ke qenë një nga deputetet më të reja të parlamentit shqiptar, pa diskutim shumë e vlerësuar për kurajon dhe për frymën që ke sjell në parlamentin shqiptar. Ndaj do doja të të bëja një pyetje duke qenë se promovuesit kryesor dhe ata që të kanë dhënë mundësinë për të bërë pjesë e LSI-s aso kohë, ka qenë pikërisht Ilir Meta dhe zonja Kryemadhi. Shpesh është thënë edhe nga antarët e partisë suaj që LSI-a aso kohë, pak të kështu quaj, ka mendjen e Ilir Metës, por shpirtin e Monika Kryemadhit. Tashmë Monika Kryemadhi nuk është më pjesë e partisë së Lirisë. Pa, ju besoj jeni e vetëdijshme që ka qenë pikërisht zonja Kryemadhi që krijonte frymën brenda partisë. A do të ketë një ftesë për të, duke qënë se partia Lirisë sot po kalon momente të jetë të vështira, ka liderin e saj në izolim dhe duke qënë se ka një lloj konfuzioni edhe tek antarët e partisë së Lirisë. Do të ketë një ftesë qoftë edhe publike për zonjën Kryemadhi, pavarësisht se ditën e djeshme ka deklaruar që unë nuk kam asnjë ambicie për të bërë karrierë politike. E kthyet vetë përgjigjen, kështu që ajo që unë mund të them është kjo. Partia e Lirisë sot Lëvizja Socialiste dje, pavarësisht se kuptohet për mënyrën se si u themelua edhe u ndërtua, kuptohet edhe për shkak të liderit të fortë që zoti Meta është, pra është personazh i tillë, edhe këtë e ka të vërtetuar me detyrat e larta që ai ka mbajtur në këtë vend edhe me gjithë karrierën e madhe politike që ai ka, kuptohet që ka qenë e orientuar, ka pas një bosht orientimi. Megjithatë kjo nuk do të thotë se kjo parti ka funksionuar vetëm me Ilir Metën. Kjo është një parti që ka arritur në maksimumin e saj të marrë 250.000 vota, që do të thotë ka përfaqësuar 250.000 shqiptar dhe këto 250.000 shqiptar kanë votuar për një grup njerëzish, nga ata që kanë marrë mandate përfaqësuesish popullit në parlament apo në këshilla bashkia apo si kryetar bashkishe të tjerë, deri edhe tek ata që organizojnë çdo ditë punën në terren. Thën këtë, Partia e Lirisë është sot një konglomerat i madh njerëzish të cilët ndajnë mendime dhe qasje përbashkëta dhe kanë vendosur të jenë bashkë në këtë grupim formacion politik. Dhe si të tillë të jeni të sigurt që do vazhdojnë të funksionojnë, pra partia do vazhdojë të funksionojë, ka brenda saj njerëz tepër energjik të cilët do të vazhdojnë punën edhe jam shumë e bindur që si do të shkojë kjo histori, do të prodhojë një rezultat, atë rezultat që ne kishim pasur objektiv në zgjedhjet e ardhshme. Sa i takon hapave konkret, duhet kuptoni që ne nuk e kishim parashikuar dhe besoj edhe zoti Meta vetë nuk e kishte parashikuar një arrest me burg. Ai ka qenë disa herë në dyert e spaku të shpyetur aty, duke parë se për çfarë është pyetur, nuk është menduar që edhe për ato që kemi dëgjuar ne publikisht mbi përmbajtjen e asaj dosjeje, nuk është gjykuar që do të ishte nevoja që liria e tij të ndalohej në ekstrem deri në përfundim të hetimit edhe gjykimit të kësaj çështje. Nëse ky do të ishte vendimi përfundimtar i drejtësisë, kjo do të ishte histori tjetër, po nuk mendoj që për këtë çështje është e nevojshme masa ekstreme e arrestit me burg për një njeri i cili ka një ndikim politik, na pëlqen apo s'na pëlqen në këtë vend. Kështu që thënë këtë duke qenë se kjo nuk është se ishte parashikuar, mos prisni që sot t'ju themi se cilët do të jenë hapat që ne do marrim nesër, pas nesër e kështu me radhë. Besoj që shumë shpejt do të ketë një mbledhje tjetër të strukturave drejtuese të partisë, të cilat do të vendosin edhe vazhdimsinë e punës dhe ne patjetër do të jemi transparent për këtë gjë. Megjithatë, dua ta shfrytëzoj këtë fakt për të thënë këtë gjë.
Unë e besoj thellësisht që as Monika Kremadi, as Ilir Meta, besoj as Sali Berisha, se nuk duhet flas në emër të dikujt me cilin nuk jam konsultuar ose nuk kam bashkëpunuar nga afër, nuk kanë asnjë nevojë publike që ne të dalim dhe të bëjmë avokatërit e tyre. Jam shumë e bindur unë për këtë gjë, sepse ato janë personazhe që dalin bën edhe për të mbajtur, le të themi, të ingrenuar elektoratin tuaj, ëh. Dëgjoni, mbështetësit. Do të shpjegoj të pak në arsye pse unë ndaj. Jemi në limitet e kohës, Kedi. Kam edhe të ftuar të tjerë. Do ta them këtë fjalë. Pra nuk besoj që ata kanë nevojë që ne të bëjmë avokatrit e tyre. Ata janë personazhe të cilët i njeh gjithë Shqipëria. Shqipëria është një vend i vogël, të gjithë njihen me njëri tjetrin dhe të gjithë kanë kaluar ndonjëherë nga telefoni i zonjës Kremadhi apo nga telefoni i zotit Meta dhe të gjithë i dinë përgjegjësitë, nderet, favoret, kontributin që ata kanë në politikën shqiptare, sidomos zotit Meta. Na pëlqen, na pëlqen, le ta trajtojmë sot si të do ta trajtojmë këto, do e bëjmë gjyqin publik nëse të tillë jemi, ti trajtojmë sot si të korruptuarit më të mëdhenj të Shqipërisë, zoti Meta, por në asnjë moment nuk mund të heqim të gjithë kontributin që ai ka për Shqipërinë edhe të gjithë reformat e mëdha që janë marrë në Shqipëri. Kush ja heq është i verbër dhe nuk di të bëj analizë politike. Thëm këtë, më vjen shumë keq që në këtë ditë dëgjoj her pas here, un kam qenë në disa studio, dëgjoj her pas here njerëz që marrin përsipër e para të spekulojnë mbi ndërkombëtarët. Janë spekulime. Kush flet në emër të ndërkombëtarëve vetëm spekulon se asnjë fakt, asnjë të dhënë, asnjë gjë tjetër nuk ka. Së dyti, më vjen me që përmendin ndërkombëtarët. Më vjen gjithashtu shumë keq. Sidomos të rinj, të cilët kanë një mlefosje të jashtëzakonshëm për njerëz të cilët vota i ka vendosur në pozicionin e caktuar politike sot që flasim dhe ndërkohë nuk kanë pikën e ndjeshmërisë që ne ky vend shkatërrohet çdo ditë, vitet çdo ditë, shpopullohet çdo ditë nga këta që kanë po e ripërsëris 12 vite që vazhdojnë dhe janë në qeverisje. Më vjen mirë që ka njerëz me kaq argument saqë ju duket më dëmshme ajo që ka ndodhur 12 vite e më shumë përpara dhe nuk kanë ndjeshmëri për këtë që po ndodh këto 12 vite dhe sot konkretisht që flasim. Këto janë fatkeqësi me të cilat unë mendoj. Gjithsesi, ndoshta në këtë është ajo shpreha asgjë nuk harrohet këtë ditë. Kjo është, jo, më nuk po them ta harroj, më nuk më dëgjove çfarë thash. Po pra, po e kuptova, e kuptova. Tash më vjen keq që këtë ta harrojnë, ta kujtojnë, të nxjerrin çfarë të duan, por të flasin pak më tepër për këtë që po na ndodh çdo ditë, se nuk mund ta ministrojmë ne vjetjet e përditshme. Duke bërë kolos të korrupsionit këta që kanë 12 vjet. Kjo është arsye. Unë duhet ta mbyll bisedën. Nuk dal për të bërë as avokatin e Ilir Metës, as avokatin Monikës Kremaj, se s'ka nevojë për mua. Dal për të mos lënë vetëm këtë lloj diskursi që të bëhet në publik, se shqiptarët kanë dhe punë tjera, në po dëgjuan vetëm një gjë, ju ngel në mendje ajo tani edhe e marrin si fakt edhe si të mirë qen. Zonja Meta, ju falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit për prezencën në bisedë. Faleminderit zoti Rada, ju falenderoj shumë avokat. Kënaqësi t'ju kisha në breaking.